Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, takohemi së bashku drejt për së drejti në News 24. Ky është edicioni lajmeve dhe këto janë titujt kryesorë të tij. Brukseli hap negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, Ursula von der Leyen, suksesi popullit të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Asnjë lëshim për dy vendet nga Ballkani, CDU gjermane, kemi ende kritere të qarta për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Hapja e negociatave, presidenti Meta thirrje institucioneve shqiptare, kryeni detyrat pa vones, kemi në dorë që procesi të zgjas 5 ose 30 vite. Shqipëria për vite vend numëron në rrugën e integrimit, si e mbajti Rama Peng statusin kandidat dhe çeljen e negociatave me BE-n. I Albania prej 3 ditësh e mbyllur, qytetarët Sorollate në zyrave të mbyllura nuk arrin të marrin shërbimet e kërkuara. Valë të nxehti apokaliptike, Evropa perëndimore përballet me ferrin e temperaturave të larta që shkojnë drejt veriut. Presidenti Zelenski fal armëve moderne perëndimore, Ukraina është e aftë të shkaktojë rusëve humbje të konsiderueshme. Presidentin Ilir Meta e sotmja është një ditë e vonuar për Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit. Në një konferencë për mediat nga selia e presidencës, kreu i shtetit tha se dokumenti miratuar nga Bashkimi Evropian zbulon të gjitha të metat dhe punët e pa bëra ose të bëra keq. Meta u bëri thirrje qytetarëve shqiptar të mos bien pre fushatave që duan të minojnë rrugën evropiane. E sotmja, edhe pse i ditë shumë e vonuar, përsërisht e shkëlqyer për Shqipërinë, duke hedhur një hap të ri përpara në rrugën tonë evropiane. Ky është një gur kilometrik i vendosur bashkërisht nga shqiptarët dhe miqë tanë evropian. E sotmja është një ditë e shkëlqyer edhe për rajonin tonë. E sotmja është i ditë vendimtare për të ardhmen, i ditë kur duhet ballafaqohemi me realitetin me këmbë tokë ashtu siç është. E vërtetë është se kemi humbur shumë kohë. Dokumenti i miratuar nga Bashkimi Evropian është pasqyra e plotë që na zbulon edhe të gjitha të metat, luhatit, çorientimet dhe punët e pa bëra apo të bëra keq. Korniza negociuese i përmban edhe kushtet e Bundestagut, edhe shqetësimet e Hollandës, edhe vërejtjet e Francës, edhe të gjitha ato shqetësime të shprehura në rezolutën e fundit të Parlamentit Evropian. U bë gjithashtu thirrje të gjithë institucioneve pa parashtim që të reflektojnë pa vones ndaj detyrave urgjente që kërkon ky proces. Është në dorën tonë dhe vetëm në dorën tonë që deri në antarësimin e plot të kalojnë 5 apo 30 vite të tjera. Urime të gjithë qytetarëve shqiptar dhe mirënjohje të gjithë miqve tanë që sot i kemi më të shumtë edhe më të afërt se dje. Prej vitesh me radhë, Shqipëria zvaritet në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian mes kritikave për mungesë reformash dhe korrupsion. Gjithçka ka filluar kur kjo qeveri, e cila sot mban flamurin e hapjes së negociatave, ishte në opozitë dhe me qëndrimin e saj pengoi dhënien e statusit kandidat. Kur socialistët erdhën në pushtet, premtuan reforma dhe integrim, por çdo raport ndërkombëtar dhe çdo zyrtar evropian kritikonte Shqipërinë për korrupsion në shkallë të gjerë, për mungesë pavarësie të gjyqësorit dhe mungesë të lirisë së shtypit. Edhe sot Bashkimi Evropian thotë se Shqipëria nuk i ka plotësuar të gjitha kushtet. Rama sot hap shampanjën për nisjen e negociatave, por është pikërisht ajo që ka penguar për kaq vite nisjen e tyre, që kur ishte në opozitë, kur Partia Socialiste ishte në opozitë, për gati 2 vite me radhë nuk votonte tre ligjet, duke vënë sikur qarkun e fjerit, ku sipas tij opozitës i mohohej drejta e fituar me votë, por nga ana tjetër tre ligjet ishin vënë kusht nga Evropa për integrimin, dhe pavarësisht thirrjeve të përsëritura për të votuar ato, për disa vite me radhë Rama mbati peng dhënien e statusit kandidat për në BE. Shqipërisë nuk i mungojnë tre ligje për të bërë europiane. Shqipërisë i mungojnë tre pushtete. Vetëm pasi socialistët i votuan ato ligje, Komisioni Evropian vendosi të jap statusin kandidat Shqipërisë. Edi Rama erdhi në pushtet me premtimin se negociatat do të hapeshin që në vitin e parë të qeverisjes së tij, por problemet filluan shumë më shpejt. Tre vite pas fillimit të qeverisjes, në nëntor 2016, deputeti gjermani i CSU-CDU Günther Krischbaum
Kryetari i Komitetit të Çështjeve të BE-s në Bundestag erdhi në Tiranë dhe i bëri të ditur kryeministrit se shumica parlamentare gjermane ishte kundër hapjes së negociatave me BE-n, duke parashtruar 7 kushte për të marrë pëlqimin gjerman për hapjen e tyre. Rama e sulmoi Krishbaum dhe pretendoi se zërat e deputetëve si ai, kudo në Gjermani, Holanda apo Austri, janë të parëndësishëm. Por gjithsesi, do të vinte dita që shefi i qeverisë të lëshonte thirrjen, negociatat u hapën. Në 26 qershor të 2018-s, ai shkroi në Twitter se Shqipëria doli të marrë datën për hyrje në portën e BE-s. Rama pretendonte se Këshilli kishte vendosur që negociatat do të hapeshin në qershor 2019. Kur negociatat nuk u hapën sërish, Rama do fillonte të ndryshonte gjuhën, duke thënë se ngelja në klasë e Shqipërisë ishte më shumë problemi brendshëm i BE-s sesa mos realizimi i objektivave nga qeverisja e tij. Të gjitha raportet e institucioneve ndërkombëtare prej vitesh flasin për korrupsion në shkallë të gjerë në çdo shkallë të qeverisjes dhe kërkojnë luftë ashpër ndaj tij. Pavarësia e gjyqësorit është gjithashtu një nga pikat e kritikueshme, kriter që sipas anëtarëve të BE-s ende nuk është përmbushur. Megjithse Rama e mohon në çdo dalje publike, Shqipëria ka ngjyrë të kuqe në hartat e trafikut të drogës dhe shpesh vlerësohet si vendi i origjinës së saj. Do kalosh në riedukim për 3 muaj të arshëm. Qeveria dhe vendi kritikohet për mungesën e lirisë së shtypit, por kryeministri si gjithmonë në çdo refuzim apo kritike ka gjetur përgjegjësinë diku tjetër. Për të kur ishte në opozit, përgjegjësinë kishte qeveria, e tashmë në qeveri përgjegjësia është opozita, por po aq përgjegjësia është Bullgaria dhe më shumë Evropa me problemet e saj të brendshme. Sipas Ramës, vetëm ai dhe qeveria e tij nuk kanë asnjë përgjegjësi për zvarritjen e këtij vendi në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Pas mbylljes së Jollbenias, prej 3 ditësh qytetarët janë rikthyer sporteleve dhe ECA-keve në përzyra për të marrë fizikisht shërbimet që i duhen. Ata thonë se duhet të presin në radhë në temperatura mbi 30 gradë për shërbimet që i merrni në pak sekonda, por qytetarët nuk po rimbursohen as për medikamentet pasi janë bllokuar recetat elektronike. Edhe pse Akshi njoftoi sot se ka nisur të funksionojnë disa shërbime, rezulton se faqet online në shumë institucione ende vijojnë të jenë jashtë funksionit. Mbyllja e platformës e-Albania ka shkaktuar prej ditësh kaos dhe probleme për shërbimet që ju ofrojnë qytetarëve. Naimi është rikthyer sporteli të gjendjes civile numër 3 në kryeqytet për t'i marrë mbesës një certifikat personale. Hapi radhës është komisariati i policisë e më pas aplikimi për pasaport. ECA-ket i kushtojnë kohë, energji dhe mund në temperatura mbi 30 gradë. Kanë probleme të cilat duhen kërkojnë zgjidhjet me njëherë, sepse është pa mundur të marrësh rrugë zgjidhje nëpërmjet sporteleve. Po bredhim nga një zyrë në zyrën tjetër dhe është e pamundur, kështu që është e domosdoshme. Jam i detyruar që të krijojmë disa lëvizje ndoshta të panevojshme, se kështu se pritëm mirë, se të duhet paraqitemi. Është një mundim i madh, më thon drejtën. Si Naimi edhe ky çift u paraqit në njësi numër 4 për të marrë një ndër dokumentet më të rëndësishme, ato të martesës, një veprim që para kompjuterit do i kishte kushtuar vetëm pak sekonda. Është diçka që mund ta bëni direkt edhe ne apo? Për çfarë po aplikoni? Po shpallim martesën. Për të tretën ditë me radhë, qytetarët nuk po marrin më shumë se 1200 shërbime publike, të cilat ofrohen vetëm nga portali qeveritar i Albania, si pasojë sulmit kibernetik mbi të. Po mua më nevojitet për një hipotek. E si mbaroj dot? S'po mbaroj dot, kaq. Në rinë të mbarova punë. Do thot, kohë, argjimnafte, dhe gjithë shka njërë. Parkingu e dreqje e i biri, mua më kalonë në fatet për nej vajta. Po do kthej se në merë në mali, me thonë drejtën. Po, ti shofi mi asë janë, si së janë. Nuk funksionon asë gjona, pa për ne s'pe bëjnë. Qa ti bosh me, që janë gjona që në dhe këto. E rëgjova lajmi që jepen këto gjona këtu, erda këtu. Që largullohet, gjdo gjona. A mi me jetojmë Shqipni, egzisto gjdo gjo. Si e pritë të lajmi e në që është bërë? Me në frego, si qdo njëri, si qdo gjo. E imi kategori edhe të komunitetet e tjera, nuk e kuptojnë që është Albania, po për ata është më mirë që egzisto kjo, se sa Albania. Më tepër është marro punë direkt në sportele dhe sa me Albania. Jo, nuk jam për të blokurit, më bërë një ndarje me djalin. Êshtë mundim për ju që paraqiteni në sportel, diçka që mund të kishit bërë brenda pak sekonda? Mundim është, po prapë të shekur, s'ka mundësi, në vita bëjmë do, që të bëjmë? Që bëri gjonë fare, imi këtë zero. Që qeveria kështë nëjë bënë, lëmsh, gjithë punët. Po sulmet kanë ardhur nga jashtë për sistemi? O e bë shpia, nuk e bë jashtë, jo. Po, gjdo gjonë i bë shpia.
por jo vetëm. Qytetarët nuk po marrin dot as medikamentet pasi janë bllokuar recetat elektronike. Jashtë kamerës, farmacistët pohojnë se bllokimi i sistemit të recetës elektronike krijon probleme dhe shtyn afatin e marrjes së medikamenteve. Qytetarët do duhet t'i blejnë ilaçet me para në dorë pasi nuk rimbursohen më. Kjo do të thotë jo vetëm rëndimi i shëndetit për ta, por edhe i kostove për kategoritë vulnerabël. Po rimbursimin e ilaçeve unë e kam marr para 2 muajsh, domethënë kur të vi gusti ta shoh se çfarë mund ndodhë, nuk e di. Edhe sportelet e Adisës qëndrojnë të mbyllura. Pasi nga 1 maj, gjithë shërbimet qytetarët i merrnin nga platforma e-Albania. Por megjithse prej 3 ditësh nuk mund të kryhet asnjë proces online, këtë të martë zyraja e Adisës në Tiranë nuk funksiononte. Qytetarët provonin më kot fatin me shpresën se do të gjenin një derë të hapur për të marrë fizikisht shërbimet e munguara. Kam ardhur për disa dokumente duke qenë se sistemi momentalisht ka rënë. Po, është mbyllur, nuk ka njerëj, domethënë na duhet që të kthehemi. Çfarë do bësh tani? Se ti do pres mbas se kthehet në funksion prapë Albania. Më duhesh, e kisha shumë të nevojshme që të vija sepse më duhet një sqarim, duke qenë se edhe sistemi nuk punon, por edhe këtu nuk të ndihmon askush, domethënë. Zyrat e noteris gjithashtu nuk mund të importojnë më asnjë të dhënë të klientëve nga zyrat e gjendjes civile. Për të marrë një shërbim, tashmë kërkon pritje dhe durim, pasi veprimet këtu kryen manualisht. Kur ti vë një sistem në ndim dhe në funksion të qytetarit dhe të punës që ne bëjmë, normal që ajo të sjellë probleme. Dhe klienti nuk ngelet i kënaqur, i zhgënjur. Ti kthejm pas për thjesht ato bëhen fizikisht nga vetë personi, në institucionin përkatës, në drejtorinë e taksave, në lidhje me automjetet, puna është bërë më e avasht, jo e pamundur. Ja që ndodh ka dhe ky lloj ngadalësimi. Pa kënaqësi arritet, njerëzit thonë pse mos ta marrë atë shërbim që deri dje merrja, sepse janë klientë të rregullt që e din procedurën. Mes ditën e së martës, qeveria njoftoi se faqet zyrtare të ministrive dhe sistemi fiskalizimit janë rikthyer në funksion të plot brenda 12 orësh, por nga një vëzhgim i News 24 rezultoi se kjo nuk ishte ndodhur. Dy raporte të Fondit Monetar Ndërkombëtar mbi gjendjen e administratës tatimore në Shqipëri përshkruajnë një katrahur administrative krijuar nga shumë vite keq menaxhim dhe drejtorët e mëruar politikisht. Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, stafet e administratës tatimore kanë mungesa njohurish dhe ekspertizë teknike të ulët. Staf të paaftësh, burime njerëzore të alokuara keq, shindra pozicione pune të mbetura vakante dhe drejtorë që ndrohen 3 herë brenda një viti. Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, kjo është drejtoria e përgjithshme e tatimeve, një prej institucioneve më të rëndësishme të vendit dhe e përgjegjëse për arkëtimin e gati 1/3 së të gjitha ardhurave buxhetore. Dy raportet të Fondit Monetar Ndërkombëtar të publikuara në maj të këtij viti kanë monitoruar situatën në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve nga 2019 deri në vitin 2021. Raportet janë financuar nga Komisioni Europian dhe Sekretariati Shtetëror i Zvicrës për çështjet ekonomike. Njëri prej raporteve vëren se praktika e qeverisë për të ndryshuar drejtorin e tatimeve një herë në disa muaj, në vitin e studiuar nga raporti, drejtori i përgjithshëm mund ndryshua 3 herë, e bën të pamundur ndjekjen e një agjende reformash për shkak se drejtori i ri dukshëm do të largohet para se të mësoj se çfarë po ndodh. Paqëndrueshmëria në drejtimin e lartë të drejtorisë së përgjithshme të tatimeve ka qenë pengesë kryesore për një reformë të suksesshme. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka pasur 3 ndryshime drejtorësh general në vitin e kaluar. Kjo ka zvogëluar vrullin për reforma reale. Si çdo detyrë e re, duhet kohë për të kuptuar sfidat e një administrate tatimore kombëtare dhe për të fituar besimin e stafit. Që nga tetori i vitit 2013, kur kryeministri Rama emëroi drejtoren e parë, institucioni ka ndryshuar 6 herë drejtues, por emërimi dhe shkarkimi i drejtorëve duket se shoqërohet edhe me ndryshime të mëdha në stafe, gjë që e lë administratën të paaft të bëjë punën e vet. Por rokada e shpeshte e drejtorëve nuk është problemi i vetëm. Problemi tjetër është mbajtja vakante e mbi 200 vendeve të punës në një institucion që ka gjithsej 1200 vet në organik. Me pak fjalë, një në 6 pozicione pune mbahet vakant. Niveli aftësive dhe kompetencave teknike në të gjithë fuqinë punëtore të drejtorisë përgjithshme të tatimeve duhet të përmirësohet ndjeshëm. Mungesa e ekspertizës teknike ul produktivitetin dhe cilësinë dhe mund të ketë ndikim negativ në dhënien e asistencës për tatimpaguesit dhe ndërmjetësit. Mungesa e njohurive se si funksionojnë industritë kryesore, veçanërisht në drejtorinë e tatimpaguesve të mëdhenj,
zvoglon aftësinë e drejtorisë së përgjithshme të tatimeve për të kuptuar problemet me të cilat përballet, të ofrojë ndihmë domethënëse dhe të monitorojë performancën tatimore. Raportet e fundit monetar ndërkombëtar nënvizojnë se një pjesë e problemit me tatimet është përzierja e politikës në vendimmarrje dhe mungesa autonomisë administrative për të krijuar një institucion efikas. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve nuk ka aktualisht autoritetin për të ndërmarrë disa vendime kyçe operacionale. Të gjitha ndryshimet në strukturën organizative duhet të miratohen nga qeveria. Buxheti kontrollohet rreptësisht nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave dhe drejtoria ka aftësi të kufizuara për të transferuar stafin nga vendet e ndryshme për shkak të kuadrit kufizues të shërbimit publik në menaxhimin e burimeve njerëzore. Po ashtu, Fondi Monetar Ndërkombëtar vëren se drejtoria e përgjithshme e tatimeve po ngarkohet edhe me punë jo tatimore, siç është mbajtja e regjistrit qendror të llogarive bankare. Ton të mbetet nën pushtetin e flagëve që prej mbrëmjes së dieshme që kur u aktivizuan disa vatra në masivin pyjor në dalje të qytetit përgjatë superstradës Lezhë-Shkodër nga flakët u rrezikuan banesat dhe bizneset e zonës. Mbrëmjen e dieshme disa vatra të fuqishme zjarri u aktivizuan në dy anët e rrugës përgjatë superstradës Lezhë-Milot, duke vënë në rrezik jetët e banorëve të këtyre zonave. Nga flakët u përfshin shkure dhe bimësi pranë fshatit Marka Tomaj, ndërsa në fshatin Piraj zjarri avancoi në Varreza si dhe u rrezikua kisha. Për shkak të erës së fortë, zjarri avancoi dhe u afrua rreth 200 metra pranë banesave duke rrezikuar banorët. Ata kërkuan ndihmën e zjarrfikësve dhe u desh ndërhyrja e 10 forcave për të vënë në kontroll flakët dhe parandaluar për shkallëzimin e mëtejshëm të tyre. Evropa e Perëndimore, shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak.